E ftuara jone deri sot është një ndër deputetet më të reja të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, e cila vjen të ndajë me ju rrugtimin e saj politik nga koordinatore e rrjetit të vullnetarëve dhe kryetare e Fresh Durrës të betimit si deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Ju ftoj t'ju urojmë një mirëseardhje të ngrohtë zënjush Esmeralda Shkjau. Përshëndetje të gjithëve, shoh që jeni goxha aktiv pa nisur akoma prezantimi im. Nuk e kam menduar ndonjëherë që do jem deputete, aq më tepër në moshën 31 vjeç, por fati dhe puna dhe angazhimi im deshi që unë sot jam në Parlamentin e Shqipërisë si deputete e Durrësit. Do doja shumë që ky moment, i cili është shumë i rëndësishëm për mua, që ndodhem në këtë auditor kaq të rëndësishëm dhe në këtë shkollë kaq të rëndësishme, të ishte i veçantë jo vetëm për mua personalisht, por edhe për ju. Kështu që do ju ftoja nëse do të kishit ndonjë pyetje, nëse do kishit ndonjë gjë e cila ju shqetëson, qoftë edhe me qeverinë, qoftë edhe me lagjën ku jetoni, qoftë edhe me gjëra të cilat nuk i pëlqejnë në sistemin e arsimit, qoftë në gjëra që nuk i pëlqejnë edhe me mënyrën e rivendosjes së ligjit ose the rule of law. Do isha shumë e hapur që t'ju prisja sugjerimet, pyetjet, angazhimin tuaj, sepse arsyeja që jam unë këtu nuk është për të folur për veten, por për t'ju njohur ju dhe për të pasur disa projekte në nivel shumë të mirë, siç jeni dhe ju student shumë të mirë, për në të ardhmen. Aktualisht unë jam duke punuar në një projekt shumë interesant. Kjo është kryesisht për njerëzit ose kategorinë vulnerabël. Unë do t'ju tregoj një rast, rastin e zonjës Vojsava Arapi. Jam deleguar nga Alianca e Grave Deputete të merrem me rastin e saj dhe fal Zotit po bëjmë të mundur që nëpërmjet bashkisë ajo të ketë një stres, sepse nuk ka një stre. Atë rasti i Vojsavës është që është një grua e cila punonte nga mëngjesi deri në darkë. Një ditë vendosi të shkojë në kishë. Burri dhe djali ishin të papunë. Ishte vetëm ajo grua që mbante shtëpinë dhe ata vendosën në momentin që ajo shkoi në kishë do vonuan nga puna, i prem flokët, e keq trajtuan derisa donin dhe ta vrisnin. Jam i sigurt që ka shumë raste si puna e Vojsavës, ka shumë vojsava të tjera në gjithë Republikën e Shqipërisë. Dhe u angazhuam vërtet shumë seriozisht që kjo grua të dalë në jetë dhe atë kontribut që je brenda familjes vetë ta jap ashtu siç duhet dhe ta jap me respekt brenda ambientit familjar. Sot bashkëshorti i Vojsavës, ish bashkëshorti i Vojsavës është në burg dhe djali i saj ishte gjithashtu në burg, po ajo me zemrën e nënës e fali dhe është sot në shtëpi. Djali është riabilituar, është ka bërë një kurs për kuzhinë. Ky rast është shumë i thjeshtë, ndoshta edhe boring për disa, por ky rast për mua është shumë i rëndësishëm, sepse unë shoh politikën me angazhimin e politikanëve për të ndryshuar jetën e qytetarëve. Dhe kjo femër, kjo grua, kjo nën, kjo bashkëshorte, pak nga pak do të ndryshojë jeta duke filluar me një banesë së re që shpresoj që në prill ta marr nga bashkia. Gjëja vetme që di të bëj Vojsava, dikush është, di vetëm të bëj byrek. Nëse do isha unë këtu dhe do kërkoja një business plan, kush do më ndihmonte? Geltion, doja business plan. Brenda lagjës tuaj ose brenda qytetit tuaj ka shumë probleme, ju i shikoni. Në qoftë se ju, ose unë, ose gjithë bashk, angazhohemi, në qoftë se ne angazhohemi si shoqëri, dhe si kontributor të asaj shoqëri, jam i sigurt që gjithë bashkë ne mund të zgjidhim këtë çështje. Kush nga ju ka ndonjë pyetje, ndonjë gjë që ju shqetëson, ndonjë ide, sa e përqafoni idenë time për të ndihmuar për të bërë projekte, sa e përqafoni idenë time që në vend të drogës të kemi sport. Faleminderit që na dhanë mundësinë që të flisnim bashkë. Doja të flisim pak për këto probleme sociale që kemi, siç e përmendën edhe Dimt më përpara, që thamë për të regulluar të punën për të rinjtë që drogohen. Po mendoj se Shqipëria në mbar botën njëhet si nga vendet më të varfra në botë, jo si vendet më të droguara. Prandaj mendoj se duhet të jemi më aktiv në këtë fushë, po që të ndihmoni më shumë këto shtëpitë fëmijës jetimët, edhe problemet që kanë me të varfrit këto, sepse në fund fundit të droguarit e kanë mundësinë ose të blenë të bardhë ose të kuqë ose të vishën e tan bukë. Kurse këta që janë jetime këta nuk kanë asgjë, prandaj atyre duhet t'japim diçka që të kenë. Unë besoj që në bashkëpunim funksional, qoftë ne do kemi një bashkëpunim funksional dhe ta nisim me një projekt që mund të jetë nga shkolla juaj. Dhe nëse ju do të kishit dëshirë që ne të bashkëpunonim realisht, le ta nisim si çdo Danieli me një projekt.
për ata të rinj të cilët drogohen. Dhe përshëndetje. Unë jam Claudio. Për sa i përket rinis, rinia e ka vetë fajn sepse ju e thatë shumë mirë që ri gjithkohë në kafe. Po për ne që nuk rim gjithkohë në kafe, ku të vim fiks? Do të thënë ku të adresohemi fiks që nesër? Të vim te zyra tuaj për të bërë internship apo për të asistent apo ku fiks, do të thënë? Se un kam provuar, po nuk e kam provuar. Po. Dhe prandaj po ju pyes ju tani. Për internship në bashkëpunim me studentët. Por në rastin konkret, nëse do të drejtohesh mua, ka shumë website brenda dhe jashtë kontit, ku ju mund ta aplikoni për të bërë internship. Mjafton vetëm mundësi dhe dëshira për të hyrë. Patjetër shumë do jam shumë gatshëm, jo vetëm për gjithë ata që janë interesuar për internship, dhe ne bashkë unë jam çfarë shkëtyr dhe jam e sigurt që këto si stazhe më parë se zgjera disa herë. Kjo nuk është hera ime e parë që do vi këtu, sepse më pëlqen shumë si shkollë, më pëlqen shumë si standard që keni krijuar, më pëlqen shumë që më keni respektuar me këtë pjesëmarrje kaq të madhe dhe me këtë interaksion që kemi me njëri tjetrin. Dhe patjetër që ne bashkë me shkollën mund të kemi një ndjenjë shumë të mirë me disa biznesmen të cilët janë gjatë suksesit në Shqipëri, dhe së bashku ne mund të krijojmë ndërshive dhe brenda bizneseve të suksesshme ku drejtohen nga të rinj dhe nga njerëz me shumë eksperiencë. Unë besoj që investimi më i mirë që mund të bëj një vend është vetëm edukimi. Edukimi, edukimi, edukimi. Shumica e vendeve europiane edhe Amerika nuk e konsideron një faktor mirë fakti që rinia është social bizmarse në këtor forumet politike. Në kështë në Shqiprin është gogja e dukshme këtë pashë, për shumë në që ose kujtojnë kapin e jales, apo lërëin, qofte dhe partia socialiste në forum, qofte dhe ajo demokracite, dhe me thëmë, ka një politizim, ka shtë mashtë dhe rëgjë, sa shumë të tonë të apërëndinë, tim po kryon një buftë civile, bënda oj, në mirë të tyre partisë demokratike, partisë socialiste, partisë së lësej, dhe me thëmë, këto të rëgjë, tjeshtë nga fakti që janë plismarë është në një forum, qofë i pëdës, qofë i pësës, njështë në këtë pak, fillojnë dhe rësinsitat e shpërqahen, ose kanë konflikte për tema, për tematikat në ndryshme që ata vetë nuk i kuptojnë mirë, dhe me thëmë, si e shikon ju, faktin që kemi një politizim apo pjesë marje në të forum, si një gjithë mirë apo diçka negativa? Në fakt, sepse vota për ndihmëre e shikon diçka negativa. Në fakt, vota për endimore ka shumë drejt që është si fakt negativ, sepse unë tash, aty që standartit janë krijuar dhe të rinjë problemin kundit është që shikojnë Angela Merkel, dhe ka disa të rinjë që asë nuk e njojnë Angela Merkel. Dhe momenti që kalon ajo, më shumë nëse do ishte me një qytet, kalon të Angela Merkel, so what? Nuk e asë nuk intereson, sepse shëgjëria e ka krijuar ato standartit. Shqipëria është another story. Shqipëria me politika e bukë. Okej, të të që akë që. Unë për vetën time, të pishem që gjitha që është edukari një shqiptarë që kanë Shqipëria dhe, të pishem të përveshtuar të majtë, se majtë atë po që është po shëqërisë dhe është po shëqërisë. Për pishem që mos të politizohet. Unë mendoj që në momenti që një politikan njëri politizohet që është në mënyrën e tjetër, a i politikan të është më asirë një po në Të normalisht këta të rinjë nuk ka klasë në kontributit që të gjojnë njësa konferenta. Disa debate që organizojnë nga dhe krerët e partive. Unë jam i nga të reja dhe të siguroj që besoj se të siguroj që i matë nuk është multibilioner, është një bjen nga shtresa e meqme, nuk është e kam një mitë të qishëm që më ngullon shpatullat, por mendoj që miku gjithë të cilit prej nesh është punat në vetë. Në qëse dikush angazhohet seriosisht dhe bëna të gjë dhe një qëllim dhe shumë e rëndësishme, unë e bëjë këtë highway gjdo ditë, duhet së kjera. Dhe duhet dini që në qëse unë nisën nga durësi dhe nuk e di ku do shkoj, sigurisht që do të amë basur, dhe i këtë për shkodër, dhe i këtë tira. Shumë është edhe qëllimi të rinjëve. Qëse ne
duam që autostradën e jetës ta kemi të drejtë, edhe të jemi të rehatshëm dhe të punojmë çdo ditë, pra të kemi input, kemi dëshirë, duhet ta dimë destinacionin. Ka një pikë nisje dhe një pikë arritje. Nëse ju që në këtë moshë vendosni një pikë nisje me synime për të arritur tek ajo pikë arritje, sigurisht që do keni sukses. Dhe unë mendoj që ata të rinjë të cilët politizohet dhe veshin mantelin e politikanë të shquar dhe super excellent, mendoj që ata të rinjë kam vdekur dhe më kja ma jo të rinjë, po asë politikanë një. Sëpse unë mendoj që politika vjen nga këtu. Nga këtu, janë nga këtë forum. Sëpse e momenti që dikush më adreson një problem, unë si deputete, po vla si deputete, kam se si adresohet të probleme një institucioni cili prodhon ligje, përse parlamenti prodhon ligje. Kjo është funksioni i deputetës. Prodhon ligje, profesoj zonën e vetë, dhe tjetë në shërbim qytetarë. Momenti që ju më adreson një problem, ju keni një zotuar. Nuk jam vetëm zëri i qytetarë dhe dursit, jam dhe zëri i studentëve të fokës, ose qëto universitet, ose qëto shqyri tjetër që ma kërkan të bërë. Sepse gjëja më e mirë është edhe në jetë, në qoftë se dini, qoftë për biznes, sepse në këtë momente përveç faktit që jam angazhuar politikisht, po merrem edhe me lobimin për të sjell investimet huaja në Shqipëri. Falë Zotit, di shumë gjuhë, di gjermanisht, anglisht, italisht, spanjisht, arabisht. Dhe kjo më ka ndihmuar shumë që të lëvoj për investimet huaja në vendet arabe. Tani, shpresoj që do të dëgjoni atë investitorin që do vinë në Shqipëri dhe do investoj. Dhe pse jo të bëjmë disa gjëra të bukura për Shqipërinë? Dhe pse jo të krijojmë mundësia shqiptare dhe të rinjve që punojnë në kompani të mira, që janë suksesshme në botë?